ftesën e qeverisë për të bërë pjesë e këshillit organizativ i cili do të koordinojë aktivitetet me rastin e përvjetorit të pavarësisë së Kosovës, e ka refuzuar organizata veteranëve të luftës së UÇK-s. Ky refuzim, sipas ushtruesit të detyrës së kryetarit të kësaj organizate Faton Klinakut, është rezultati neglizhencës së qeverisë kundrejt premtimeve të dhëna për këtë organizat. Po përderisa ai nuk don as mëna po nuk e di pse t'jemi bashkë me te. Dhe për deri saj nuk bën asgjë për shokët tonë që janë edhe në Burg, sepse aty ka pas disa premtime, po s'ka bo kur fër realizimi. Përveç Ministeria e Drejtësisë, e cila i kryen disa pagesa ndaj avokatëve të tyre që e kanë me udhëzime administrative të qeverive të kaluara, jo të kësaj qeverie. Sipas Klinakut, kategoritë e prekura nga lufta po përballen me telashe të mëdha. Madje kanë vështirësi edhe në marrjen e vërtetimeve që do të mundsonin marrjen e pensioneve për ta. Kemi rastin që një veteran të luftës apo që edhe kategoritë të tjera kanë probleme edhe në zyren e kryeministit, zyren për veteran invalid dhe familjet e dëshmorëve, që i kanë shumë probleme për t'i pajis njerëzit me vërtetime, që do të duhet të gëzojnë penzionin për shambull. Kryetari Këshillit për mbrojtjen e të drejtave të luftarëve Gjevdet Çeriçi e vlerëson të duhur vendimin për refuzimin e ftesës nga OVL-ja për të bërë pjesë e Këshillit organizativ. Një arsye më tepër për ta refuzuar këtë këshill, sipas tij, është edhe mosbatimi i vendimit, i cili parashet mbështetje me të hyra për të gjitha kategoritë e dalë nga lufta. Një arsye tjetër është se qeveria ka marrë vendim në nëntorin e vitit të kaluar nëse nuk gaboj për të mbështetur të gjitha kategoritë për 2 muaj me nga 100 euro. E në fakt nuk e ka zbatuar atë vendim sepse vetëm pjesën e parë të mjeteve e kanë dhënë. Lidhur me refuzimin e kësaj ftese nga veteranët, zyrtarët nga qeveria nuk planuan ta komentojnë.